A e dini se një gjerman i kthyer në pashë Osman u vra në Gjakovë nga një burrë shqiptar që s'e njihte frikën? Ai quhej Nik Lekpepaj, komandanti i Kelmendit, trimi që i doli përballë Portës së Lartë dhe Malit të Zi, për të mos lënë copë toke shqiptare në duart e askujt. Në vitin 1878, kur Kongresi i Berlinit vendosi t'i jepte Plavën e Gucinë Malit të Zi, Lidhja Shqiptare e Prizrenit u ngrit në këmbë. Në krye të tyre, Nik Lekpepaj me 300 kelmendas të armatosur mbrojti me gjak kufijtë e atdheut. 7 ditë luftë në Gjakovë dhe fundi, Mehmet Ali Pasha, i dërguari i sultanit, ra i vrarë, bashkë me tradhtarin që e strehoi. Por fati i Nikës s'do të vinte nga pushka, por nga pabesia. Më 1911 në një kafene të Gucisë e helmuan me filxhanin e kafes. Një burrë që s'e vrau as plumbi, u rrëzua nga tradhtia. Sot, mbi një shekull më pas, malet e Kelmendit e kujtojnë si një Skënderbe të kohëve moderne. Një hero që historia u përpoq ta fshi, por populli s'e harroi kurrë. Histori epike, aty ku e kaluara rilind.